Prerja e palishme e pyjeve është një nga shqetësimet kryesore që po shoqëron këtë sezon, së bashku me rastet e zjarreve, të cilët janë kërcënime seriozi kurorës së gjelbër. Prej muajsh, në veri ka nisur aksionet e ndërmarrjes pyjore, ku vetëm gjatë 24 orëve të fundit, 4 automjete me lëndë drusore kontraband janë sekuestruar nga policia pyjore në rrethin e malësisë së madhe. Lëndra drusore është prerë në kurorën e gjelbër të kësaj zone. Drejtori i pyjores të malësisë së madhe, Ilir Sokoli, thotë se aksionet do të jenë të vazhdueshme, duke ndërshkuar çdo qytetar që prek masivet pyjore në mënyrë të palishme. Zona Bxhet Dedaj dhe Boks është më problematike. Është edhe zona fush zez, po mundësit tona dhe më thonë nuk është se janë shumë moja për me kontrolu, ne do të mundunë me kaqë mundësisë që kena. Për shefin e policisë pyjore, Artur Këqira, kjo periudhë është karakterizuar nga sekuestrimi i sasive të konsiderueshme të lëndëve drusore të prera në mënyrë të palishme në pyjet e malësisë së madhe dhe Pukës. Po punohet çdo ditë me postobloqet e lëvizshme dhe postobloqet statike. Vetëm muajin e fundit janë sekuestruar dhe bllokuar në pikat e bllokimit rreth 60 metër serë. Dhe në bashkëpunim edhe me drejtorinë e malësisë së madhe, gjithashtu edhe me Pukës. Aktualisht, qarku i Shkodrës renditet ndër të parët në vend sa i përket sipërfaqeve pyjore dhe vëmendja më e madhe është përqendruar për ruajtjen e tyre nga zjarret dhe prerja e palishme.